Paraqitja e projekt ligjit për ndryshimet në kodin zgjedhor nga ana e Partisë Socialiste, për opozitën është tregues se majoranca po kërkon të vendosë rregulla të njëanshme në zgjedhje. Oerd Bylykbashi në reagimin e parë pas zyrtarizimit në kuvent të Nismës, kujton se ka qenë kryesocialisti Edi Rama që ka paralajmëruar më herët refuzimin për ndryshimin e ligjit elektoral. Edi Rama deklaroi në dhjetorin e vitit që shkoi që ligji është më mundshme do të mbetet kështu siç është. Dhe kjo ndodhi. Pasi dështoi për 2 vjet Komisioni Reformës Zgjedhore. Listat sipas tim mbeten të mbyllura, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka treguar se nuk ka besim për menaxhimin e votës së emigrantëve. Sigurisht kemi Komisionin Qendror i Zgjedhjeve që është i pabalancuar në garancitë që jep që ligji zbatohet drejt. Sipas Bylykbashit, nisma e Partisë Socialiste është vetëm një truk, pasi emigrantët e paregjistruar nuk mund të votojnë. Një sistem zgjedhor i cili jo vetëm hap listat e zgjedhjeve në përputhje me standardin e 90% shteteve, ku garantohet gjithashtu dhe barazia dhe drejtësia e votës midis subjekteve zgjedhore dhe kandidatëve. Madje edhe listat e kandidatëve, tha ai, janë sërish të mbyllura. Që kandidatët që zgjidhen, zgjidhen me një numër votash parapëlqyese dhe shqiptarët kishin mundësinë që të votojnë për aq kandidat sa janë në zonën zgjedhore dhe jo në mënyrën e sforcuar siç e propozon sërish Partia Socialiste. Thjesht kanë ulur pragun zgjedhor nga 10.000 në 7.000. Për reformën zgjedhore u ngritën dy komisione ku në të parin Partia Demokratike kërkoi largimin e emrave të bashës, ndërsa në të dytin nuk u arrit një konsensus.